Nuk je ka merr vesh po më duket. Ty po doket qashtu. Sot e krejt prej tutës e kam. Po për çka mu tut? Po qysh mos mu tut? Der djali Bislimit na kallzoi na sen për ty kurgjo s'kemi dit. Po ai ardhi u ka kallzu. Edhe u kry kjo. Ismet ty nuk po doket kurgjo a? Po qysh mu mu duk? Zor e keni ju gratë mi kuptu senet tuna. Ti kurr barrë nuk na bone, veç tuj bërtit e tuj bërtit, kurr kurgjë s'po na kallzon. Ti krejt vllau ton i ke go. Edhe ai kurr nuk nalet tuj fol. E ti veç fol e vajto. Le unë, pa nuk po të dhimën fëmija, bile qika. E çka po ju hin tyne seneve? A veç po do më maranu kryt a? Ani, bën çka të dush. Nuk o bën çka të dush. Po na jena tu u munu për të mirën e këtij veni. E ju gratë, tek ma vonë e merrni vesh për çka jem tu u munu. Nashta jam gabim, po kur e pash unë çikën, qysh u mërzitke për ty, nuk mujta me nejt pa fol. Bel, çka je mush frymë kështu? Pash Naimin mixhë. A për Naimin u mushe frymë kështu Ben a? E more mixhë, ish kon tu fol me milic. Hoptas me milic, në lagje tu fol a? Po, që besa bash me Gjorën. E që e kanë bo njet mos më na lanë rahat. Çka me bon tash o mixhë? Kurgjo nuk bon me bo o mixhë. Po le se ai ka mu zagllavit dikun e ka m'ja po sherrin. Monta me t'ja nxo udhën dikun katun e me ta bo llam atë farë argati Serbisë. Jo djali i bocit. Mirë ke bon që nuk e ke bo atohën. Haj se gjithkush ka me pagu aton çka ban.